Mirëmbrëma të nderuar shikues e ju adhurues të basketbollit, po vazhdojmë me ndeshjet e ProCredit Superligës, jemi direkt nga Karagaçi me duelin ndërmjet Go Plus Pejës dhe Rahovecit 0-29, starton përballja Mitrovicë, po mbrojtjen e mirë të Fisnik Rugovës që do të shkon vetë deri në fund për të i realizuar pikët e para në ndeshje. Gjuan për 3 pikë realizon. Në anën tjetër Musab Mala, gjuan për 3 pikë. Bukur kërkoi atë top në kosh. Gjuajti për 3 pikë edhe Herndon, por nuk arriti të realizon. E në anën tjetër, edhe njëherë është i saktë që përmbys rezultatin. Megjithatë, përkujdeset Dardan Berisha për t'u përgjigjur. Edwards i lirë, zgjedh shkon deri në fund Edwards. Umipik tek Rugova, shkon ai top tek Rrëshe, që nuk din të gabon. Sa Mala. Jordan Johnson edhe njëherë gjuan për 3 pikë, edhe njëherë i saktë. Edhe njëherë Visar Ejupi 4 sekunda. Do gjuan Visar Ejupi realizon për 3 pikë. Nisen shpejt në kundërsulm Pejanët realizon Green. Rugova gjuan për 3, realizon Fisnik Rugova. Herndon tek Morris bukur e sheh në korner Arti Ajdarin që gjuan për 3 pikë, realizon Green. Deri në fund Green, realizon 6-2 ishte seria në çerekun e parë. Derisa ky njeri që realizoi edhe kësaj radhe si e merr atë top. Ajdari gjen depërtimin, shkon deri në fund. Zë në sulm. Umipig gjuan Aizia Umipig realizon. Po e ndjek Jordan Johnsonin në çdo hap. Dardan Berisha gjuan vetë nga gjysmë distanca, realizon Edwards Berisha. Dardan Berisha e kthen tek Jordan Johnson. Edwards gjuan për 3. Edwards realizon. Tek Jones. Umipig gjuan për 3 pikë. Aizia Umipig. Edhe njëherë Jordan Johnson. Lëvizje e bukur. Gjuan realizon. Jordan Johnson tek Edwards. Me një asistim të bukur prapa shpine. 44, 34 topi humbur tani edhe nga Eliot Peci në kundërsulm. U ndal ajo gjuajtje nga Dardan Berisha nise në kundërsulm. Asistim perfekt, gulitje fenomenale e Green. Me një dorë fantastik ishte Green teksa shohim treshe në anën tjetër. E ka mbyllur goxha mirë sot playmakerin Aizia Umipig. I cili Pullion në anën tjetër niset deri në fund në mesin e dy lojtarëve realizon Kentrell Pullion. Jordan Johnson, Dardan Berisha deri në fund, nuk ka pikë, por është aty Green që e përmirëson. Paraqitje mjaft e mirë e tij. Vjen depërtimi i Pullion edhe njëherë i saktë. Direkt në duart e mysafirëve, teksa vjen kundërsulmi. Bardh Rexha realizon time out trajneri. Nuk arriti të marrë atë top, teksa Bardh Rexha realizon treshe. Pullion deri në fund realizon, ndalet me personale, 7 është seria në këtë çerek. Green deri në fund. Ka faul. Shohim gulitjen në poster. Vjen tentimi në anën tjetër për 3 pikë. Nuk arritën të mbajnë Arti Ajdari me një tjetër treshe. Malcolm Armstead gjuan për 3 pikë. Edhe njëherë i saktë. I lirë Pullian gjuan për t'u përgjigjur, por nuk është i saktë, ndërsa vjen nga plani i dytë Fisnik Rugova që qëllon. E Jupit i rrëshqet ai top, por arrin të e kontrollon, shkon vetë deri në fund. Deri në fund, Arti Ajdari realizon. 4 pikë kanë realizuar. Teksa po e shohim skuadra e Pejës i ka qëlluar gjithsesi vazhdon të mban pronësinë e topit. E humbin vreshtarët. Green deri në fund me një tjetër ngulitje me një dorë. Teberton deri në fund nuk realizon, por Herndon nga plani i dytë vjen. Në anën tjetër, Pullian realizon për 3 pikë. Jordan Johnson bën slalom, asiston. Ishte një çerek i tretë i mirë i Rahovecit. Bukur Herndon deri në fund. Nuk mjaftoi gjithsesi ai çerek i tretë i mirë i vreshtarëve. Marrin topin mysafirët me Pullian që gjuan për 3 pikë, por përfundon dueli 87-79.